Unë jam Drinalda dhe prej gati 6 vitesh punoj si supervizore arkivi në BALFIN Group. Kam përfunduar studimet e mia si fizikante. Mendova që të bëj një specializim në meteorologji. Dhe kjo ishte pjesë e profilit tim akademik si fizikante. Kontakti im i parë me botën e meteorologjisë ishte shumë breslënës. Unë merrem përveç se me parashikime ditore, javore dhe stinore, gjithashtu dhe me studime shkencore, të cilat afektojnë pjesë të rëndësishme të jetës, përfshin blegtorinë, përfshin turizmin dhe shumë sektorë të ndryshëm. Duke qenë se jam një nga 5 profesionistët meteorologë në Shqipëri, ushtroj profesionin që unë mendoj se kam pasion në mënyrë publike. Gjatë fundjavës, ashtu siç ka nisur mëngjesi ditës sotme, në fakt do të mbeten prezente vranësirat. Parashikohet që vlera me ulët të zbresë deri në -8 gradë Celsius, ndërkohë maksimumi parashikohet që të jetë rreth vlerave 15 gradë Celsius. Momenti kur unë përfundova studimet e mia akademike, mundësia e parë që mu ofrua ishte në një institucion shtetëror si punonjëse në arkiv protokoll. Vendosa që brenda një viti të përvetësoja çdo lloj ligji në Republikën e Shqipërisë që afektonte punën në arkiv protokoll. Gjithashtu me iniciativën time personale kërkova të trajnosha pranë arkivit qendror të shtetit, ku të specializohesha pranë profesionistëve të vërtet për metodologjinë e punës në arkiv. Momentin e parë që pata një mundësi nga BALFIN Group, unë e pranova me shumë dëshirë. Viti parë kur unë kam filluar si arkiviste, çdo shoqëri administronte në mënyrë të pavarur arkivat e veta. Më është dashur një punë e jashtëzakonshme për të arritur në një projekt final ku gjitha fondet e shoqërive janë bashkuar për të qenë një arkiv qendrore e centralizuar. Aktualisht po merremi me një proces edhe më sfidues, me atë të digitalizimit. Po digitalizohet dokumentacioni fizik për t'ju ofruar punonjësve në një formë digjitale që të mund të aksesojnë në një kohë më të shpejtë dhe në një formë më të thjeshtë. Sa të ndryshme janë këto dy profesione, si arkiviste dhe meteorologe, aq kërkojnë dhe cilësi të njëjta për t'i përmbushur të dyja profesionet me sukses. Kërkojnë një përqendrim shumë të lartë, kërkojnë të jesh detajiste në punën e përditshme, kërkojnë një rutinë fikse, gjithashtu kërkojnë dhe një memorie shumë të mirë për të ndërtuar një historik.